Prej 29 shkurtit u kanë skaduar kontratat e punës mbi 100 punëtorëve të dy qerdheve publike në qytet dhe në qendrën sociale edukative në Dubrav. Megjithatë, ata po vazhdojnë të dalin në punë. Punëtorët ishin rekrutuar me kontratën e lidhur ndërmjet komunës së Ferizajt dhe Karitas Kosovës për të ofruar shërbime në qerdhet Engjuj dhe Ardhmëria në qytet dhe në qendrën sociale edukative në Dubrav me nënshkrimin e marrëveshjes në shkurtin e vitit 2022. Punëtorët disa prej tyre kanë vazhduar me qëndru në kopsht, me dalë në kopsht, mirë po është në kryekëput në basë të vullnetit tyre personal. Si që thashë, ne kemi përgatit raportet që duhet të dorëzoni, kemi dorëzu, kemi njoftu komunën me kohë edhe punëtorët, pra kontrata ka përfundu. Që ka ndodhë prej datës 1 mars e tutje, me nuk është fakt në dorën e Karitasit të Kosovës. Disa prej edukatoreve në qerdhën e lagjin e re kanë thënë se janë të shqetësuara, por nuk kanë dashur të flasin para kamerës. Hatice Bungu nga radhët e AAK-s, që është pjesë e koalicionit të udhëhequr nga PDK-ja, u ka dhënë zë shqetësimeve të tyre në seancën e fundit të kuvendit komunal. Kuvendarët kanë aprovuar kërkesën drejtuar ekzekutivit për të gjetur sa më shpejt zgjidhje për stafin dhe fëmijët. Siç dihet, ka një numër të madh punonjësve në kopshtin Engjuj dhe frekuentojnë mbi 200 fëmijë, andaj kam pa të arsyeshme që është urgjente të bëhet një zgjidhje sa më e shpejtë e mundshme që këta punonjës të punojnë derisa procedurat tenderuese të finalizohen. Por siç e dim, këto procedura mund edhe të zgjasin me muaj të tërë nëse ka ndonjë ankesë eventuale. Atëherë ne po presim që ekzekutivi të bëj zgjidhjen ditëve në vazhdim. Komuna e Ferizajt, sikurse dy vite më parë, ka hapur thirrje të re për t'i vazhduar këto shërbime. Qerdhja, drejtash, viti ka qenë dikun 650.000 euro. Nuk jenë atë sigurt, a kanë me konkuru me të njëjtën çmim. Nuk është e sigurt e merë Karitasi, se është tender. Por në Karitas Kosova thonë se stafi qerdheve ka shprehur shqetësimin për gjendjen aktuale. Mirë po është me të vërtet ka që një, kemi qenë edhe në një pozitë pa lakmushme, sepse t'ju komunikosh që nuk duhet vazhdoj kontrata për pas datës 29 shkurt, nuk ka qenë informate mirë, mirë po ne me kohë i kemi lajmëru edhe kolegët, sepse asë nuk mund të prejudikojmë se çka do të ndodhë me thirrjen e re, sepse është thirrje hapur, është e hapur për tjerët, kështu që ne kemi njoftu me kohë, sigurisht janë në pozitë të palakmushme, sepse thjesht janë të papunë prej datës 1 mars. Drejtoria Arsimit ka vendosur këtë kërkesë të nënshkruar të hënën, me të cilën i kërkohet stafi të vazhdoj punën, derisa bashkë me drejtori tjera të kryen procedurat për sikurse thuhet fillim të ri në këtë institucion. Në seancën e 29 shkurtit, Sadat Ismaili nga radhët e koalicionit ka thënë se në seancën e ardhshme duhet të raportojnë drejtori i arsimit Afrem Llabjani dhe ai i shëndetësisë Kemal Lemini për kontratat me Karitas Kosovën për shërbimet e kontraktuara shëndetësore dhe arsimore. Po këtu se kemi mas drejtorin e arsimit, nuk e kemi mas drejtorin e shëndetësisë. Do tash të pikuna me marr përgjigje na. Kështu që është mirë, mi thirr në muajin e ardhshëm, edhe drejtori i arsimit, edhe drejtori i shëndetësisë, më thon çka e keni plan me vao. Antarja kuvendit komunal nga radhët e LDK-s, Verona Isaki, thot si nuk është hera e parë që ekzekutivi i kryetarit Aliu shkakton pasigurit e stafit dhe prindrit, për shkak se si pasaj drejtorët po tregohen të papërgjegjshëm. Çështja e Karitasit nuk është hera e parë që është ngritur çështje brenda kuvendit komunal, edhe nuk besoj që ka me qenë hera e fundit, pasi që komuna nuk është e gatshme, do të thonë nuk ka treguar dëshmëri për me planifikuar diçka për çështjen e Karitasit. Do thotë vetë fakti që arrihet me skadu kontrata, e këta nuk kanë plan për hapa më tutje, kjo tregon që komuna e Ferizajt nuk e ka marrë as seriozisht këtë çështje, as nuk ka qenë e gatshme me u bë zgjidhje këtyre punëtorëve. Drejtori ekzekutiv i Karitas Kosovës bën thirrje që komuna të gjejë sa më shpejt një zgjidhje, për shkak se mungesa e shërbimeve do të ndërlikonte jetën e familjeve të fëmijëve.